Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Ditë zie, ndahet nga jeta në moshë të re aktori i njohur i serialeve. Aktori i njohur me famë ndërkombëtare, Grizz Champan, i njohur për rolin e tij në serialin humoristik 30 Rock, ka ndërruar jetë në moshën 52 vjeçare. Lajmi për vdekjen e aktorit u konfirmua nga kolegu dhe miku i tij Kevin Brown, i cili luante personazhin Dotcom në serialin e famshëm. Përmes një postimi emocional në rrjetet sociale, Brown bëri të ditur ndarjen nga jeta të Champan, duke shkruar, Me keqardhje ju njoftoj se Mac Champan, i njohur si Grizz, u nda nga jeta sot. U prehtë në paqe. Sipas raportimeve të mediave amerikane, aktori kishte vite që përballej me probleme shëndetësore dhe ishte në dializë. Kushëriri i tij Donte Harrison deklaroi se Champan ndërroi jetë në gjumë pas një beteje të gjatë me sëmundjen. Grizz Champan u bë i njohur për publikun falë rolit të truprojës në personazhin Tracy Jordan të interpretuar nga Tracy Morgan në 30 Rock. Personazhi i tij u kthye në një nga figurat më të dashura të serialit falë humorit dhe skenave ikonike që ndante me aktorët e tjerë. Pas suksesit në 30 Rock, Champan u shfaq edhe në seriale të njohura si Blue Bloods, The Blacklist dhe The Good Fight. Aktori la pas bashkëshorten me dy fëmijët e tij, ndërsa fansat dhe kolegët po e kujtojnë si një njeri me energji pozitive dhe zemër të madhe.